Hëmë falëndërime tona të panumër të qofshin për Allahun dhul gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin di më të zedurin e njerëzimit, Muhammedin alayhi salam, familjen e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, inshallah sot do startojmë me një temë që kisha me thonë se ishte dashur me qenë strumbullar i preokupimit të çdo njeriu në faqe të dhëut, e sidomos kur fjala e atyre që eventualisht edhe e kanë shiju këtë nimet, këtë dhunti, e cila është ndoshta më e veçanta me të cilën Allahu Gjeleshanuhu e furnizon njeriu në faqe të dhëut. Është fjala pra për temën që ishte dashur me qenë vërtet strumbullar, pra po e them, i çdo njerit prej nesh, madje jo për një ditë e javë, e muaj, e as vite, por me qenë preokupim i yni gjatë tërë jetës. Sepse, vërtet, ndikimet e veta, madje nuk i ka vetëm se gjatë tërë jetës sonë në këtë botë, por ndikimet edhe më të mdha, edhe përcaktimet edhe më të mdha, i ka tek mas edhe vdekjes tonë edhe pas jetës e përtejme. Fjala pra është për atë që ne qysh prej fëmirie e kemi mësu. Qysh prej fëmirie, prindja jonë mësë e uri në kanë folë, hoxalartë në përgjamia e në mejtepe në kanë mësu. Por ja se nuk qenë ka teme cila po mësoj ka me një mësim apo një ders, edhe po është po lejka mazdore. Por është tem e cila ka nevoj t'i kthehemi pra vazhdimisht, po edhe t'njëtën kohë vazhdimisht ka nevoj që ne ta ujisim atë, edhe ta kultivojmë në përditshmërinë tonë të vazhdueshme, e mos them edhe kura fjala e javës e muajve kështu me radhë. Pra, kemi të bëjmë me temën e imanit, me temën e besimit, jo vetëm nga aspekti i akaidit apo shkencës apologjetikës tek ne në islam, por nga aspekti edhe i jetës, duke e pas parasysh në dërlidhjen ndërmjet imanit edhe lumturisë, kësaj të dytës të cilën e dim se vërtet është një kërkes, është një kërkes legjitime e çdo njeriu në faqe të dhëut, madje e pazëvendësueshme. Por ja se vërtet nëse njerëzit nuk kanë ditë se si me e kërkuë lumturinë, edhe si ajo më shkurt ka mundësi të realizohet pra së pari në këtë botë, para se të flasim për botën e ardhshme, atëherë ata nëse vërtet nuk kanë ditë se si realizohet ajo, i janë qasë edhe ju kanë rekë rrugëve të cilat neve jemi dëshmitarë sot, jo pak njerëz, jo pak kombe e popuj, vërtet janë duke i vujt pasojat e kërkimit të lumturisë në atë çfarë nuk e gjejnë. Për atë edhe jo rasisht Allahu Gjereshanu në njoftën qysh në surën e Al-Baqara në fillimin e saj, ajetin e 16, kur thot ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Të tillët janë që e zavendësuan më shkurt udhëzimin, edhe e zavendësuan udhëzimin me humbjen, me të kotën. Nuk ju dorëzuan, nuk e pranuan udhëzimin, por e zgjodhën me një fjalë humbjen. E zgjodhën të kotën, prandaj vërtet tregtia e tyre, thot Allahu xhaleshan, nuk pat fitim. E asë që janë të ullëzuar të tjilët. Kjo tregti që është tentu të bëhet pa ullëzim, pa hidajet, pa iman, pa besim, vërtet na jemi dëshmitarë. Edhe për ata cilët po fletë fillimisht, Allahu Gjeleshanu në kohën e pejgamberit alislam, për ata cilët ishin në kufër e në shirkë, por edhe për gjeneratat e reja, edhe ato të sotit, edhe ato që kanë me ardhë pas neve, e deri në ditën e gjykimit. E sot mendoj se ndoshta njërën ma ekstreme po të regohet aspektit dhot i atyre të cilet e kan anullu apo e kan refuzu udhëzimin edhe janë mundu me e gjetë lumturin jashta udhëzimit, jashta pranimit edhe besimit në Allahun Gjereshanu edhe organizimit e jetës e tyren bas të këti besimi, jemi tënë dëshmitar që me gjithë ndoshta zgjidhjen e problemeve të shumë të tjera ekonomike e të kësaj bote e gjejmë se nuk e realizojnë, as nuk e gjejnë lumturinë. Përkundrazi, i shohim se mu të tillët vujnë prej problemeve e prej
telasheve, e smundjeve, e aspekteve psiqike, e kështu me radhë, prej më të ndryshmeve të cilat, vërtet, janë argument që vërtet njeriu në këtë botë nuk ka mundësi me e realizu pra aspektin e lumturisë pa iman edhe pa bindje të plot në Allahun Gjërshanu. Ja se lumturia në esencë pra e ka bazën e vetë në brendësin tonë. Edhe ajo në esencë edhe quhet paqe edhe siguri. Sepse nëse lumturia nuk ka paqe me vetë vetën tonë spari, po mande edhe me tjerë, nëse nuk ka njeriu siguri në vetën e ti, po edhe tjeti sigurt me të tjerët, i tili nuk ka mundësi me folë për lumturi. Dhe prandaj, jo rastisht edhe Allahu Gjërshan prapë, njoftën se ata të cilëve u mungon siguria, atyre të cilëve u mungon paqja, të tillët janë të privuar prej lumturisë, edhe në këtë botë e mos t'jasim për botën e ardhshme. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Të tillët janë ata të cilët besuan, thot Allah, ata të cilët besuan edhe nuk e ngatruan besimin e tyre me zullum, me gjëra që kanë të bëjnë me kufër e me shirk. Thot të tillët ulaika lahumul amn, të tillëve apo për të tillët do të ketë siguri, do të ketë paqe. Ata cilët kanë iman të pastër, jo të zhytur, jo të ngatruar me gjëra prej më të ndryshmeve të mosbesimit e të shirkut e kështu me radhë, edhe thot Allahu se të tillët, për të tillët ka siguri edhe paqe. Wa hum muhtadun, edhe të tillët janë të udhëzuar. Është ajeti i 82 i surës Al-An'am. Është mase vërtet interesant që kur ka zbrit ky ajet, edhe që Allahu Gjeleshanu po thot edhe nuk e veshin ata imanin, nuk e ngatrojnë imanin e tyre me zullum, bidhullm. Në ajet po cedet ceket fjala bashkë zullum, bidhullm. Ebu Bekri radiallahu anhu kur e ndëgjën këtë ajet piklohet pa mas. Edhe e shef pejgamberi alajhissalam e thot se shfa, thot ja Rasulallah, thot a ka kush prej neve që është në gjendje, a mos me rrgjyt nga pak thot imanin e ti, me ndoni pa drejtësi, me ndoni, e që na jemi inson e dim, sa gabime, sa lëshime, sa bëjmë, edhe e ka frigën se, a thu, kjo ajet kur anor ka të bënd, dhe se duhet na me majt pastër, si loti me një fjallë imanin, pa e dëmë kos në asni gjuna, në asni të metë, kështu me radhë, a është brenda mundësive dhe kapacitetit e vetona si njerës, pejgamberi sa më thot, jo, Ebu Bekër, nuk është fjala për këto aspekte që kanë bujnë me këto lëshime e gabime, cilat në aso herë kemi folë që asë njëri prej nesh nuk mund të shpëtojnë pa to. Po thot fjala bidhull në këtë rast është fjala me shirkë. Ai që nuk e ndyt me një fjalë imanin e ti me shirkë, me politeizm, me aspekte të kufrit dhe i përzdrejt, këto jo në ato cilat vërtet është e udhës të cili prej nesh me qenë shumë dëmenshëm. Edhe këto jo në ato të cilat e damkosin pra imanin tonë, po edhe shka, na privojnë nga aspekti i qetësis, i paqes, i siguris, pra në jetën tonë. Po në të njëjtën kohë, nëse edhe vërtet çështja e lumturisë dhe imanit pas kanë të bëjnë pra me aspektin e gjoksit të prehur, të qetë, të stabilizun, e i cili vërtet e dim fort mirë se ai në esencë ka të bënë me zemrën edhe me të mbrëmshmen e tonë, me zemrat e qetësuara dhe të stabilizuara. Nëse vërtet ky iman edhe kjo lumturi në esencë qenë ka këtu, para se të jetë në të jashtën tonë, para se të jetë në realitetet tona, nëse kjo kështu është, atëherë Allahu Gjërshan njoftën se ata të cilët dinë me realizu këte, edhe ata të cilët janë të vëmendshëm për me jetuar këtë lumturi edhe me pas këtë iman dhe të bindje, thë të tillët janë elledhine amenu wa të të me innu kulubuhum, elabje dhikrillahi të të me innu kulub, thë të tillët janë ata të cilët kanë besu edhe zemrat e tyre u janë qetsu me përmendjen e Allahu Gjërshanu. Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub, a nuk qetësohen, a nuk stabilizohen përfundimisht zemrat me përmendjen e Allahut Gjeleshanuhu. Një zemër e cila nuk e përmend Allahun Gjeleshanuhu, një zemër e cila është pa dhikr, ajo zemër është e vdekur, ajo zemër nuk mund të përjeton lumturin as në këtë botë e as në botën e ardhshme. Ajo zemër pra është e vdekur dhe prandaj si ka mundësi të paramendohet që të realizohet aspekti i lumturisë në këtë botë, pa e përmend Allahun Gjeleshanu, pa imanin edhe bindjen e plot, po edhe pa aspektin e paqes, e sigurisë, e qetësisë, e prehjes, e këto të cilat
në esencë dim që gjitha kanë bojnë me gjoksin tonë. Gjitha të jonë që kanë bojnë me gjoksin, jo me aspektin e fizikut, jo me aspektin e atë jashtmes, jo me aspektet lëndore e materiale e cilat, po e kanë vendin e vetë. Por kur ato vinë pas kësaj, por ato nëse në bëhen neve qëllim, nëse ne jetojmë vetëm për to, nëse ne dojmë mos dalojmë pe i kafshve, pe i hajvanatit tjerë në këto aspekte, sepse e dim se të tjera këto i kanë, atër leta dim se vërtet, ka mundësi që jeta jonë të shëndrot në jetët të tilëve. Jeta jonë ka kuptim kur vërtet ajo ndërtohet bi besim. Jeta jonë edhe lumëturia jonë arrijet kur ne e organizojmë pra mbri mbi maksimin La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, nuk ka zëtë, nuk ka hyni tjetër që meritën të adhurohet, pos Allahu Gjereshanuhu, dhe se Muhammedi a.s. është i dërguar edhe rabi ti. Kretë kjo pra në bënd të kemë ma shkot një jetë stabile dhe të qetë, një jetë të cilën pa dyshim se çdo njeri në esencë e synon. Çdo njeri ka qef me pas një jetë stabile, një jetë të qetë, e që është kërkes edhe synim legjitim pra po them i se cilit prej nesh. Por ja se apo dime dhe apo i ndjekim hapat për me pas një jetë të tilë, a jemi duke ditë se çka është interesi jonë, çka është vërtet, lumëturia e vërtet, ajo që vërtet po e synoj ka çdo njeri. Po pa dyshim Allahu po thotë, men amile salihan min dhekerin e untha, wa hua mu'minun fele nuhjiennehu hajatën tajjibeten, wale nëzhjiennehum ejrehum bi ahseni ma kanu amelun. Kush do që bën vepër të mirë, qoftë mashkull, qoftë femër, po atë Allahu Gjereshanu, edhe është mu'min, është besimtar, ka pra iman, sepse vepra pa iman nuk ka kur farë peshe. Thët kush do që bën vepër të mirë, qoftë femër, qoftë mashkull, edhe është besimtar, thët të tilin do të bëjmë të jeton jetë të mirë, jetë të qetë, jetë me një fjallë stabile, wala najzien lahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Por edhe në tjetën kohë, të tillë thotë do t'i shpërblejmë ne për punët e tyre, a me shpërblime të shumëfishta kur fjala për botën e ardhshme. Jetë të qetë e të lumtur në këtë botë, po edhe shpërblim të pakufishëm, çka as mendja siç e dim, a nuk i shkon mendjet e as që ka pasyri e as kanë dëgjuar veshin. Është çështje që do të vërtet në esencë në teorinë edhe në botëkuptimin tonë islam janë gjëra shumë të thjeshta, janë gjëra shumë të kapshme, janë gjëra të cilat i kanë përjetuar njerëzit, janë provu këto sisteme, janë provu këto moduse në të kalushme, edhe kemi shembuj e shembuj, kemi edhe sot shembuj e shembuj për ata të cilët vërtet janë besimtar, ata të cilët vërtet gjuha e tyre nuk e lejojnë që tu teret nga përmendja Allahu Gjeshe, po vazhdimisht lëviz gjuha e tyre me dhikrin e Allahu Gjereshanu, me Subhanallah, wa Elhamdulillah, me Allahu Akbar, la hawla wa la kuwata illa billah, la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku, lahul hamdu, wa hua ala kulli shein qadir. E sa e sa prej dhikrit e përmendjes Allahu Gjereshanu, e cila neve në shështën vazhdimisht. Nuk ka dyshim se çdo njeri çfarë do të lashe, çfarë do nga rkese që e ka në momentin që e përmend Allahu Gjereshanu, a i domos dëshmërisht ndin një lloj qetësie edhe ndin një rahati në brendinë e tij, e cila bëhet dhe reflektohet në të jashtmen e tij, madje reflektohet edhe në nurin e tij që e ka në fytyrën e tij, e të cilën padyshim se edhe të tjerët e shohin. Edhe të tjerët e njihin kur kanë bënë me një njeri që është pozitiv, me një njeri që është që u ka dorëzuar Allahut, e jo i cili e ka lënë tërkuhen me mëkate. E të tillët ne e dimë se zakonisht janë të mrrodhur. Zakonisht janë të stëngarkun, zakonisht i shef dohet se vërtet këj dynjen të mërmene e kanë bi kokën e tyre. E që në esens, po pa dyshim, ata të cilët e harrojnë propër mendjen e Allahu Gjereshanu, ata të cilët vërtet e harrojnë aspektin e ujitje së imanit të tyre dhe besimit të tyre, edhe shoqërimin e ti gjithmonë me veprat mira, edhe me përmendjet Allahu Gjereshanu, po pa dyshim se të tillët nuk din që është pra lumëturia, nuk din se që ka është të jetohet kjo jetë. E në cilën po pa dyshim që Allahu nuk në ka kriju rasisht. Me padasht, Allahu në ka kriju me lek. Por ja se Allahu ka desht po, në të jetojmë këtë jetë, edhe nuk në ka porosit me nënshmu këtë jetë. Nuk ka thonë as kusht, as pejgamberi, as Allahu, as kusht pej djetarve se
kjo botë ju përket pa besimtarve. Të mirat e kësaj botë ju përkasin aty. Jo, kjo është teori jo islame. Edhe pse mjaft e përhapur tek ne. Nuk ka thonë askush, as nuk është botë kuptim islam. Për kundrazi, botë kuptimi jo në islam është ta jetojmë këtë jetë si kur keme jetu gjithmonë në te. Por edhe mos ta harrojmë botën e ashme si kur keme vdek nesë. Kur ta gjeni ekuilibrin dhe parasteshen mes tyre dyjave, atër do të dim pra qysh Allah përna njofton Kur'an, fele nuk jenë në hum hajatën tajjibe, do t'i bëjmë që ata ta jetoj një jetë të shkelqyshme në këtë botë. Po edhe shka do t'i shpërblejmë në botën e arshme me shpërblime maramen që ne përkry pak me përkëthim të lirë. E lusë Allahun Gjereshan që vërtet, se cili prej nesh të thellohemi pak në këto, të thellohemi dhe të ledzojmë nga kjo aspekt, po edhe më shumë edhe të meditojmë pas ledzimit, edhe të bëjmë krahasime edhe me njerës që i njohëm, edhe me farefisin tonë, po edhe me shëshrin ma gjërë, të mendojmë pak për shështit e kaluara, të qofim në realitetin në sëd, edhe në lindje edhe në përendim, problemet e telashet që sëd është duke jetu njerëju, a thu si pasoj e qkafit janë, a nuk është vërtet bazë e gjitha problemeve telasheve, e mërtoni si të dëni ato aspekti imanit edhe jo imanit. E lusë Allahun Gjereshan që vërtet, me në bërë për atyre që vërtet ti, zbukurojmë zemra tona dhe shpirtat tonë me iman të pastër, të cilin nuk e ndysim dohet me vepra të këqija e me vepra të kufrit e kështu me radh, por në të njëjtën kohë na bën prej atyre që inshallah të reflektojmë në familjet tona, në shoqërinë tonë edhe kado që lëvizim edhe punojmë. Inshallah nëse Allahu dëshon na jep ymër në shëndet, do të shoqërohemi për një kohë të mirë, me këtë temë e cila prapë po them se është strumbullar i çdo preokupimi të çdo muslimani edhe muslimane. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu.